21 vjeçari spanjoll Koke që po shkëlqen me Atletico Madrid është vënë në qendër të vëmendjes e klubeve më të mëdha europiane. Performanca e talentit të madrilenëve ka vënë në gardh disa klube për të marrë shërbimet e tij për një shifër minimale që vërtitet tek 20 milionë euro. Koke kërkohet nga Barcelona, Manchester City, Manchester United, Milan dhe së fundmi Bayern Munich. Guardiola është i bindur në aftësitë e bashkëdhëtarit të tij dhe për të bindur Atletico Madrid kërkon të bëjë një kundërofertë teknike. Gigantët gjerman mund të ofrojnë 5 milionë euro plus shërbimet e talentit me origjinë shqiptare Xherdan Shaqiri, i cili vlerësohet 15 milionë euro. Në fakt, Shaqiri nuk luan si titular tek Bayerni, prandaj edhe një lëvizje për në La Liga nuk do të ishte çudi, por më tepër që tek madrilenët do të luante një rol të rëndësishëm, pavarësisht se shpeshherë Shaqiri ka pohuar se nuk kërkon lëviz nga Bayerni Munich.